wie meine Videos drehen. So genannt Lu Minecraft. Startcraft. Schau hier noch. Që vë shënëm Zdja hinja i shoku jam Ndrujna me blokot Me që si bloka Këto është zlo jam Në në sori A që kjo Po A hinjë më raj Në jo shok nuk hinjë A në salu me me në krak që atë raj Lo Gjohë që të më në më shkru që të dikën po Qa? Vështë qa fos Së le Shonë zhu shpia të mija Po O ma Shë Në ku dika shuk Shë vështë Që shok me në zezë zblokova Që kjo o Këto shpija jem Jo shpija jem po jem tre shpija të nja Në ba Ka pijin pja që shok Edhe këto Bani jem dhe këtë Jo, do ma fjeqes Qa? Po shumë t'i pëse për më bëblokot që shtët Qa është bëhëm? Në më zë shumë t'i që pa Qa është shumë që kërë Shë dravante i bërë të më bërqy Edhe këto Këto Toalejti Se Toalejti që të e këmë bërë më vrejt Shokë se së vrejt i bërë që Toalejti Më la se më kështë Jo më më la Se së këmë po të vanë që Më bërë ato Sen që më bërë i këta të bojët që në që më ishtë në pa më ishtë për të më ishtë që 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 një ajtë që s'pja që të heqë dhe që to që një blë s'pja që të heqë që është më janë që shukë që këmë bo shumë të i për interesant shukë Këto është që bjenë poshtë Që shuve që pak Që shuve kina këtë të duguja të nga të sa gjumit Që e këmë burë mësë me hi këkës për zdi që të këkabu Hina më që që të për hina që të të qyru më shokën jo këtu se këna po këto kuzhina veqë këmë lënë jo të lejtë këto jo kuzhina kuzhina më shokë i gëmbove që ashtët jëngut për gëmë që të që të bazen këmë janë kaldu gjelësysh e këmë bojë interesant që këtë e këmë bu me dollë ose mullë që këtë poshtë që shokë u delëm o, fa dite shokë edhe do ditë edhe na i kuri bëj video me rolin Minecraft
jogo que eles viajam com carros e por vezes já saem de bolas. Outro jogo é com bolo e bicho, já tem esse da cena. Nessa cena. Que tá com bolo e já estou. Nico ali. Oh. Jogo, tu treinando, jogo. Por meu justo jeito, se me exporta, se aí sabe. Tchau. Não, bem, sou que creio que tu e com a luva de vento histórias de aí, pô. Se o tri era um cacirrai, eu sou criança com cheiro. Sina, ele, mo, ele, o anês. Gente, então, né? Ok, mas como escrevo isso agora? Como diz o jogo, se calma, Maru. Oh, jogo. Nave. Tomar uma Avanai Star Game Survival. No bloco da pai de mó Vasco Chug de Jacocicine Só que tinha algum bicho aqui. Vou esperar para dizer que estamos cheios de monomeró. Mas se crise. Gosto. Choco! Vida show com canção cheia. Mas bom, mas antes que posto o rico em três piatos, se eu tiver para a boina. Choco! Камрайт, шок, ты ми, са, су муа, кан, швиат, ран, салдан, шок, чито пан бюро видан, ай, эдисони, нук, нук, вини, савар, чито пан бюро видан, ада, те, те шадра волни, что, ха, что, и пыль, да, ада, вы, думаю, сынен, сад, пошадрати, тонг-тонг, тонг-тонг, Шок, чем я видел, не аж мне, тонг-тонг.